mami ile? Başlamazdan bir şey varsa ki Ruski hatası hem buranın buranın biraz daha aktif oluruz belki. Çok. Bu baba atıra çıkış. Paşam ben de olacağım, ben de olacağım. Bana olacak. Ben de olacak. Ben de olacak. Ben de olacak. Ben de olacak. Haydi bir şey. Haydi. Unë jëmë Fejzia, pe i Mavri që t'i shëmorë, që një që në 10 vjetë ishë bunë, erdhëm ju bënë i këqyrim kësoj dhe kretë mirë shënështë ishë, shumë në ka maru që jefe. A është hera parë që këni orë këto? Po, mas pori. Mas pori, asë një dhejtë, asë parë, këtë që është janë? Ku jetoni atë janë, cëllë në vajtë? Në mbrus jëmë të nëjtë. Qëka punoni, a punoni që ka? Punojme, jena Që për ju do këtë Kosova? Kosova shumë mirë për në dhe këtë. Kujtëshëm edhe ma mirë ishë Kosova. Unë e jom Sherif Are, për Adonës e morë, për futbolistës i shorë babgjyshe, që 20-10 vjetë ishë bërë, 110 vjetë ishë bërë. Na aty me tukë për mundu me po mjëllëm Kalamoç, Pamuk, Mund t'i kemë mirë. Edhe jo është hera parë që kemi anë? Po, sejtë po vëmë. Qështë e keni rujt gjuhën? Se për jështë që po falesht? Na Shqipën e këna pësua atë, sërë Turqën e këna pësua. Na një katën i vëcër e kemë atë, Kosova i vëcër jabëm, ka qiptorim, s'kemi që 30 shpija jem, e fi i sa të jënë përzi jo në mledhë atë, kërë atë të jërë këna ka që atë. A keni rujt rajditën edhe tash? Po, këna rujt, këtë... Se më rrë. E këni rrujt raditat e Kosovës edhe tash pas në qimë? Po, raditat këti. Po, këtë raditat i kemë në ma mirë se ju i kemë, nësë këna harrush. A për ndregën që përdo këtë Kosovë atash? Shumë e mirë përdo këtë mirë që i nërë, zemre këtu e këna posë, me ma mirë e këna posë, shola ma mirë shko, buhetëm.